në mesjavë nga drita dhe ka mundur Hajvalin në fushën e vetë me rezultat 2-1. Futbolistët e trajnerit Bylbyl Sokoli avancuan pas më pak se një çerek ore loj me golin e Samir Sahitit nga distanca. Pas ti, Astrid Fazliu lëshoi mundësinë për ta dyfishuar avantazhin. Por në anën tjetër ndëshkuar vendasit që barazuan në minutën e 25 me autogolin e Dardan Jasharit. Kjo me gjithatë nuk dekurajoj Ferizajn që riktheu avantazhin pak para pushimit me penaltin e Astrid Fazliut. Goli i 8 i Fazliut në sezon. Në pjesën e dytë, me gjithë rastet e krijuara, gola nuk pati. Hajvalia 1, Ferizaj 2, rezultati përfundimtar.